16 shtatori shënon nisjen e vitit të ri mësimor në të gjitha shkollat e vendit. Edhe në Durrës, ky proces ka filluar normalisht që në orët e para të mëngjesit të sotëm. Shkolla artistike Jan Kukuzeli i ka mirëpritur nxënësit me një pamje të re. Në ceremoninë e hapjes kanë marrë pjesë kryetaria e bashkisë Valvona Sako, si dhe drejtuesja e Dar Durrës Valentina Leka. Nxënës, mësues dhe prindër kanë qenë të pranishëm gjatë zhvillimit të saj. Drejtori i shkollës Orges Mema ka cilësuar të sot me një ditë të veçantë. Është një ditë e veçantë për fëmijët e vegjël që për herë të parë ulën në bankat e shkollës. Sot ata nisin një rrugtim të gjatë, të mundimshëm, por të bukur. Është një ditë e veçantë për nxënësit, të cilët vazhdojnë procesin e tyre të nxënësit. Është një ditë e veçantë për ju të dashur prindër, që sakrifikoni e investoni çdo ditë për të ardhmen e fëmijëve. Është një ditë e veçantë për ne mësuesit, të cilët nuk kursehemi në asnjë moment. Është një ditë e veçantë për shkollën Jan Kukuzeli. Sot, përfundimisht, ne ju mirëpresim nxënësit në ambientet e reja të kësaj shkolle. Kryebashkiaqja Sako gjatë fjalës së saj përshëndetëse, duke veçuar këtë shkollë për rëndësinë që ka, pasi në to përgatiten artistët e së ardhmes, nënvizoi se moto e punës së saj është ne bëhemi ata që duam të bëhemi. Zgjodha për të ardhur në këtë shkollë, jo vetëm nga godina, po dhe për rëndësinë e veçantë që ka kjo shkollë dhe për cilësitë e veçanta. Sot, jo vetëm klasat e para, po gjitha ciklet e klasave, për qytetin tonë prodhohen artistët e të ardhmes. Artist, pa cilën jeta jo nuk do ishte e bukur. Se cili prej nesh në të përdiqme në tonë punojmë, por ajo që na shlodhë dhe na knash, jemi ju. Nga ju sot ju urojmë nga zemra, edhe me statusin e një nëne, suksese, dhe këto mundësi që ju jepë koha, shkolla, shfrydzoni për t'i bërë ata që doni. Në fakt, unë s'disha të citoja ndo i në shpreje, por e kam parim dhe moto të punostime. Bëhemi ata që ka duam të bëhemi. Ndaj dhe ju, përpiquni, mundohuni, bashkë me prindrit tuaj, të cilët e kanë dhe motivin e jetës për fëmijë, të mund të arrini atë që keni pikësinim. Valentina Leka, drejtoria e drejtorisë arsimore Durrës, ka përzgjedhur shkollën artistike Jan Kukuzeli për të ruar nxënësit e arsimit parauniversitar që startuan ditën e sotme me procesin mësimor. Një urim të ngrohtë për gjithë nxënësit e Shqipërisë, në veçanti për nxënësit e Durrësit, meqense jemi këtu, dhe për nxënësit e kësaj shkolle. Ta gëzojnë shkollën është një investim i madh i Ministrisë së Arsimit dhe Bashkisë Durrësit dhe urojmë gjithë suksese për këtë vit. Më të emocionuarit në këtë ditë ishin fëmijët 6 dhe 7 vjeçar që ulën në banka për herë të parë, të cilët dalloheshin më lehtë pasi mbanin në duar buqeta me lule për t'i adhuruar mësuesve. 30 është numri i voglushëve që nisën klasën e parë këtë vit si nxënës të shkollës Jan Kukuzeli.